Jeta ka gëzimet, ka lirimet, ka dëshpërimet, ka pikat kulminante, ka momente ngritje, ka momente rënje. Por njeriu do t'i përballoj në të gjitha rastet me entuziazëm, me shpirt sakrifice, me përpjekje të vazhdueshme domthonë për t'i përballuar të gjitha llojet e vështirësive. E rëndësishme është domthonë në këtë jetë çfarë lëm mbrapa, çfarë emri të mirë lëm mbrapa, çfarë pune të mirë lëm mbrapa. Për fatin tonë të mirë, si kena ast, ne lëm emrin e mirë mbrapa, lëm edhe veprën mbrapa. Në këtë kuptim them që jeta merr vlerë dhe merr një vlerë të jashtëzakonshme. Kinasti Kujtim Gjonaj ka festuar 70 vjetorin e lindjes. Një fest e mirë organizuar, me shumë atmosferë, miq, evidentim arritjesh dhe vlerësime kolegësh, tërkitje gotash dhe shumë urime. Gjatë mbrëmjes, është shfaqur dokumentari realizuar, kushtuar jetës dhe veprës së kujtimit. Është promovuar monografia e tituluar Kujtim Gjonaj dhe magjia e filmit, si dhe albumi jetës së tij profesionale, dhuratë qendrës kombëtare të kinematografisë, arkivit qendror të filmit, votimeve Onufri dhe fëmijëve të Kinastit. Njeriu ndryshon sepse mosha bën veten, por krimtari dhe në art dhe në personalitet njeriu mbetet një në çdo kohë. I njëti përkushtim, i njëti pasion, i njëti dashuri, i njëta, si thush, gatishmëri për të bërë një vepër artistike me nivel të arritur artistik, është si para 90-s, apo ashtu edhe pas 90-s. Përkushtimi dhe gatishmëria dhe emocioni artistik është i njëti në çdo kohë. Një jubile që natyrisht të jepë knajsi, sepse përmbledh brenda vetë vetës një rrugë të gjatë, rrugë me të përpjeta dhe me të tatpjeta, por kur bën një lloj rezume të thuash, dhe kur mendon se në këtë rrugë ke bërë diçka të mirë, diçka që të tjerët të nderojnë dhe të respektojnë, ndjen kënaqësi. Pra, kënaqësia të arrish të festosh një 70 vjetor vërtet është shumë e madhe. Është një ndjenjë vërtet që të jep ndjesi të mira. Natyrisht vjen keq se 70 vjet janë shumë. Në qoftë se deri tashmë ke ngjitur shkallët njëra pas tjetrës, qoftë në moshë, qoftë në karrierë, qoftë në familje, kudo, do më thënë, je, ke qenë një individ e je shtuar e je shumuar, por, kur arrini, si, unë e quaj si një pik kalimi kufirit, ta quaj, ta shi fillon e zbret shkallët. Viti imi 70 vjetorit ishe një viti mbarsur, ose mbushur, më mirë të them, me vlerësime, gjë që mua naturisht me entuziasmoj dhe më gëzoj këtej mase, në atë vit, Mallakastra bje fjalla, për cilë unë kam bërë disa vepra, më dha titullin qytetar nderit të Mallakastrës, te Pelena, vendlindja e origjinës time, më dha titullin qytetar nderi. Çamëria më vlerësoi komplet krimtërinë time që kam bërë për komunitetin Çam, duke më quajtur, më dhënë titullin mirënjohje çamërisë. Pra, këta tituj që erdhën njëri mbas tjetrit në vitin tim të 70 vjetorit, natyrisht më entuziazmuan dhe më shtojnë, si thosh, ma forçojnë mendimin që vërtet diçka e kam bërë mirë. Dhe kur të vlerësojnë, atëherë kjo kthehet në bindje. Unë mund të përmend nga filmat e tij, të cilat kanë marrë veçmime, siç është në filmin dokumentar Kështjella e Këndëve, në festivalin e 8 filmit dokumentar ka marrë veçmime, ose filmin tjetër dokumentar Shembja e Idhujve,
i cili u çfarë dhe jashtë shtetit në Palermo prap i realizuar domethënë jashtëzakonisht mirë. Është dora e kujtim Gjonit. Imagjinoni për shembull se sa vështirësi ka patur ai për të realizuar konisën i cili ka figurë e shquar, po me shumë komplekse. Dhe ai ka ditur që të realizojë një film. Kam patur rastin që të xhiroj me të. Dy filma dokumentare që kemi bërë bashkë për Çamrinën, me shumë sukses, të cilat u shfaqën në premiera edhe në Tiranë, edhe në Vlorë, edhe në Sarandë dhe patën shumë sukses. Po, me kujtimin kam kujtimet më të mira se i thonë 40 vjet, 42 vjet jetër. Dhe kujtimi vazhdon nga filmi në film të ketë ngritje dhe të ketë një domethënë cilësi në filmat e tij si regjisor. Ka një aftësi të jashtëzakonshme që ta bëj pasionin e tij pjesë të pasionit të atij me të cilin bashkëpunon. Ky është regjizori, miku jon, patrioti jon, i cili ka vlera të jashtëzakonshme. Siç e dini ju, gjithçka ka shërbyer për sensibilizimin e çështës çame. E quani vetën me fat që brënda këti segmenti jetësor, ju keni bërë jetën që keni dashur. Dhe në një farë mënyre, keni jetuar duke realizuar ëndrën dhe pasionin tuaj. Puna në Kino Studio është një mrekulli, është fat, kjo është fat. Në të të caktoni në Kino Studio është fat, është një pun e mrekullueshme që tjep nësi të jeshtë zakonshme, të papërsëritshme, është ajo që ne shpesherë e themi në përbiseda, por e ne kemi të brëndshme, kemi të ndjerë, është ne jemi të përfshirë në atë që quhet magjia e filmit. Pra, thash, fillova si redaktor, shansi, mundësit, dhuntit, përmbledhen të gjitha bashkë, dhe më kryja mundësia të bëhem skenarist, të shkruaj skenar filmash dokumentar, të shkruaj skenar filmash artistik, dhe shumë shpejt filloj dhe të realizoj dhe filma si regjizor. Kur filloj të realizoj filma si regjizor, atëherë i thash vetes, po, ti ke hyrë vërtet në atë që quhet magji e filmit. Regjizora është vërtet një magji. Edhe ndjehem me fat, edhe i përgëdhelur, që hyra në këtë rrugë dhe si shton të paktën, kam arritur të legjur në të rrugë. Kujtimi kurdo herë ka qenë pasionant i zjarrit. Ai është ndër të parët në kohë, është i pari në kohë, në saktë, i ati brezit të rinë kinastësh të talentuar të fillim e viteve 70, që përqafuan kineman, i kushtuan jetën aty dhe solën risi të reja. Nga redaktor dhe skenarist i suksesshëm, ai u hodh shpejt në regjisur, duke në dhen, aq sa unë kam numruar mi 75, po si duket i kam ngrënë ja 30 në bas të dhenëve që dëgjova sonte, ka trajtuar një tematik jashtëzakonisht larmishme, nga jeta dhe njerëz të ditës deri tek ngjarjet madhore të historisë sonë dhe të personaliteteve të tij. Por pa që të çmuar sa kjo tematikë larmishme, është dhe synimi dhe arritjet e tij artistike. Me to kujtimi ka arritur të sqaroj kletësish dhe të nabëj të qartë stilin e tij. Ai është lirik në shumicën e rastëve, por dhe dramatik, por dhe me nota tragjike dhe epike kur e kërkon tema. Kujtimi para pëlqen emocionin në filmat e tij, po një emocion që zgjon mendimin dhe çesh në kryesorja,
këtë unitet e ka arritur për mes imazhit. I dashur kujtim, të uroj të mbash të ndezur këtë prush edhe për 70 vitet të tjera. Shëndet, lumturi për ty, për tërë familjen të ende, të gjithë dashurit të tua. Sukses, urime! Të flasësh për filmin dokumentar, shqiptar, pa përmendur kujtim Gjonaj, një nga regjizorët më të shquar të ti, të kësa gjinie, është një gjë gati e pamundur, sepse është një guri në historinë e kësaj gjinie të veçantë filmike. Sa do e çuditshme të duket, sa do e pabesueshme të ngjajë, kujtim Gjonaj ka më shumë dokumentar se sa vite jetë. Të del përvoja gjithandej në tërë shtririn e ti, me numrin e jashtëzakonshëm të tyre, mbi 150, me tematikën e gjithanshme, me cilësinë e tyre, me çmimet që ka marrë, me emocionet që ata kanë shkaktuar kur i ke parë, me mjeshtrinë e fituar qysh herët. Kujtimi ka patur fatin e madh dhe përgdhelës të jetë një nga kronikanët e mëdhej të historisë shqiptare, të këtij vendi, që vjen përmes pelikulës, kësaj materie me një rëndësi të jashtëzakonshme për memorien e një vendi. Secili nga ne mbetet borxh historisë dhe askush nuk mundet kurrë të arrijë të shpërfaqet sa duhet. Ndodh një fenomen i çuditshëm. Kujtojmë se historia fillon nga ne. Por në të vërtetë nuk është kështu. As historia, as letërsia, as kinematografia, asgjë nuk fillon nga ne. Ne jemi bashkulltar të një epoke të caktuar, ku vëm një gur dhe kalojmë tutje. Vin breza të tjerë dhe shtojnë diçka. Dhe kështu krijohet ajo që ne quajmë historia e një kombi. Mua më pëlqen shumë historia. Qoftë historia e vendit tim, qoftë historia e përbotshme. Por prit së vërtetë në krimtari jam marr gjatë me historinë e vendit tim dhe me njerëzit e mëdhej që bën këtë histori. Kam shumë filma, është një hobi i hershëm do të thoja që zë fill me filmin që kam bërë për vëllezit Topulli në vitin e stër largët 1972 për Bajo dhe Çelçis Topullin, vazhdojmë pastaj me filma të tjerë të kësaj natyre, siç është filmi për 100 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, pastaj filmi për vetë lidhjen e Prizrenit, më pas për kryngjitjet e mëdha të Kosovës, për të ardhur deri në ditën e sotme për figura të mëdha dhe madhore të historisë siç është bie fjala Jerim Derada, Ali Pashë Tepelena, Nën Tereza, Faikonica, Ramusha Radinaj, Margarita Xhepa, Panajot Pano, të gjithë këta përbëjnë atë që thash pak më përpara, përbëjnë historinë e këtij vendi. Pra ky lloj afeksioni, kjo lloj dashurie për historinë dhe figurat e mëdha të historisë më ka bërë që të bëj filma të karakteri historik, të cilët më kanë dhënë një kënaqësi të jashtëzakonshme. Harrova të përmend filmin Për Çamërinë, dhe me filmin Për Çamërinë unë mbusha një boshllëk të madh, sepse shkela me celuloid gjithë trevat ku jetojnë dhe gjallojnë shqiptarët. Pra, një konfiguracion total i asaj hartës së madhe që do thoja unë të vendeve, janë troje shqiptare të banora nga shqiptarë. Do më kam plotësuar një dëshirë timen për të bërë filma, për gjithë të trual të madhë do thoja që ne i themi trual shqiptar, dhe për këtë komb me dinjitet dhe tepër të mrekullueshëm që ne i themi kombi shqiptar. Në këtë kuptim filmat për historinë jo vetëm kanë dhënë kënaqësi shpirtërore mua, por edhe midis tyre, po të qëmtosh, dalin filma që kanë marrë vlerësime edhe nga të tjerët në për festivale apo në për konkurse të ndryshme. Pjesën më produktive të jetës së tij, kinasti Kujtim Gjonaj ja ka kushtuar filmi dokumentar, me interesa të gjëra edhe shumë përfshirëse, skrupuloz dhe me shije, bashkëpunues dhe me vizion. Ai kanë gjetur shkallët e krijimtarisë artistike duke filluar
nga profesioni gazetarit për të mbritur tek profesioni i jetës së tij, regjizura. Trajtimi temave dhe figurave historike me dashuri dhe profesionalizëm ka fiksuar në celuloid ngjarje dhe personalitete të historisë së kombit shqiptar. Pas çdo premiere filmi, mendimi i tij është mjaft kam bërë. Por postpremiera dhe vlerësimet e gjejnë kujtimin me ide dhe projekte të reja. Gëzohet për çfarë kam rritur dhe kur lexon dhe dëgjon mendimet e vlerësimet e kolegëve dhe miqve, por i dorëzohet sërish lehtë magjisë së filmit, sepse magjia prandaj është për të rënë në kurthin e bukur të saj. Shikoj filmat e mi, i shikoj edhe me kënaqësi, por edhe shikoj edhe me atë që ne në gjuhën e kinasit e quajmë edhe me sensin kritik, çka mund kisha bërë më mirë. Dhe ma merë mandja në çdo film, masë e shikon, me gjithë kënaqësit që të jepë, me gjithë, si thush, dërshimet që ke marë, prapë thua, sikur të kisha bërë kështu. Por, më duhet të them që në të tërën, unë nuk bëj pjesë në grupin e njerëzve që e shikoj dhe përëntime me sy kritik çka ngelur për të korrigjuar, sidomos veprën me para viteve 90. Ajo çka është thënë në atë kohë dhe në këtë kohë, mirë është e keq, ajo është jeta. Dhe ashtu duhet ngelet, sepse ai është dokumenti historik i veprës tënde, i krijimtarisë tënde, i mendimeve të tuaj, i vlerësimeve të tua për atë objekt që te marti si objekt për filmin tënd. Sa herë që më ndodh shikoj filmin Margarita, ndjej një kënaqësi të jashtëzakonshme për të, sepse është një film vërtet që më dha kënaqësi të mëdha, por edhe lodhje të madhe, sepse në kundërshtim me filmat e tjerë që kam bërë për biografi të shuara, të njerëzve të shuar, me Margaritën kisha fatin e madh, po edhe të keq. Është gjallë. Ndodh që kritizeri i parë, kritiku i parë, pra atë që po bëni do të jetë vet autori për të cilin ti po bën film. Në të rast, kjo ishte vështirësia e madhe për filmin Margarita. Të gjitha vështirësitë besoj se u ka përfshirë me sukses. Margarita mori vlerësimet më maksimale dhe jo vetëm mua, po gjithë grupit realizues na dha kënaqësi të jashtëzakonshme. Them se bëm pjesë në grupin e atyre filmave që unë i quaj filmat nga më të arriturit, që kanë marrë vlerësime jo vetëm nga shtypi, por vlerësime si thosh në për festivale, në për premiera ku është bërë, në gjithë ambientet ku është prezantuar ky film. Do të citoja këtu të madhin kritikun tonë dëshuar Josif Papagjoni, kur bëm një premierë të filmit në qytetin e Strugës, ju drejtua Margaritës me këto fjalë, afërsisht. E dashur Margaritë, të gjithë njerëzve të mëdhej u bën monumente mbas vdekjes. Ty kujtim gjonë ta ka bërë me gjallje. Unë kam hapur në një faqe rastisht. 2012 është realizuar filmi për Panajot Panon, Magjia Pano. Shkëpus çfarë ka thënë Mikel Janku, një dokumentar për një nga figurat më të shquara të futbollit shqiptar, ku me dashuri dhe me emocion del në pa mallështia e Panajot Panos. Nëse do të ndalojnë në një vend tjetër, kujtim gjonej prej gati një gjysmë shekulli në krijimtari, është prezent në mënyrën e tij konstante, për herë me ndjenjën e së bukurës, pa bërtitur, por asnjëherë indiferent. Jeta e tij e përkushtuar në imazhe pafund mes nesh, mbetet një nga figurat e buta që njeriu ndjehet mirë kur e takon, pse jo edhe kur ke rastin të jetë shikues i krijimtarisë së tij të freskët, me Evlen Shanaj, regjisor. E kam ndjerë vetën të vlerësuar kur regjizori më zgjellte për të bashkëpunuar me të. Të realizosh një vepër me kujtimin është vërtet kënaqësi, sepse ai jo vetëm të vlerëson profesionin, por të mundëson hapësirë të madhe krijimi. Ndje mirë që filmat e realizuar me të janë nga më të vlerësuarit në krijimtarin time. Niko Treni, drejtor fotografie. Dhe
të tilla thonje të shkputura ka shumë. Dhe përveç këtyre thonjeve dhe vlerësimeve të krijuesve, të gazetarëve, të njerëzve të publicistikës, të kolegëve, të cilët janë shprehur dhe në shtyp, jo vetëm në këtë album, krijimtaria e Kujtim Gjonajt në për vit është vlerësuar dhe me çmime. Çfarë ndjesie të përcjellin kur lexon për vete, për krijimtarin, ose edhe kur merr një çmim që vlerëson një film, që vlerëson një jetë, që vlerëson një krijimtari? Kur vlerësojnë regjisorin në një film, mendoj se është vlerësuar i gjithë ekipi i këtij regjisori me të cilin ai ka punuar. Në këtë kuptim, citatet që lexuat ju ose pjesët që lexuat ju nga vlerësimet e kolegëve të mi, edhe më gëzojnë, por edhe më përforcojnë atë të vërtetën e madhe që puna nuk bëhet vetëm. Aq më tepër puna në film është një punë tepër kolektive, tepër e harmonizuar njëri me tjetrin, sikur një nga ta komponent mos të ecë si duhet, filmi natyrisht pson dështim, nuk realizohet ajo që duhet. Në këtë drejtim, kur dëgjoj vlerësimet dhe përgëzimet që bëjnë kolegët e mi për mua, unë mendoj se nuk më takojnë vetëm mua, i takojnë gjithë atij ekipi me cilin unë kam punuar pothuajse tërë jetën. Kur mbarova filmin për Çamërinë, mbas atij rezultati shumë pozitiv, shumë të kënaqshëm do të thoja, i thash vetes, Kujtim, mjaft, ke arritur Majën. Mos bëjmë më filmin, thash vetes. E, po tash i regjizori ky është. I thot një komandë në darkë vetes, e të nesër mjes ajo komandë është shfuqizuar edhe ka marrë një komandë të re. Mas të i filmi unë bëra 2-3 filma pajtë të mirë pritur dhe të vlerësuar nga spektatorin, si që është filmi për Margaritën, filmi për Ramush Aradinën që pati premiera në Prishtinë, në Leçan të Kosovës, në vendin e Ramushit, në Tiranë, premiera dhe u pritë dhe u vlerësua mjaft mirë, si dhe filmi për Hasan Tasinin, deti i diturive Hasan Tasini. Ishin tre filma njëri mas tjetrit që patën një hënë tepër pozitive. Pra, duke parë në retrospektivë atë çka thash kur mbarova filmin për Andra Çamërisë, sidomos masi u vlerësua dhe me çmimin kult në vitin 2010, që thash vetes mjaft, bëra këto tre filma të tjerë, po prap i kam thënë vetes mjaft përkohësisht, po përsëri kam dy filma të tjerë në proces që duhet të kryej edhe të mbaroj edhe ata. Pastaj të shohim. Filmi në vetvete përbën atë që ne e quajmë magjia e filmit. Por filmi nuk bëhet brenda një nate. Është, si thua, një udhë gjatë, një rrugëtim tepër i gjatë që fillon së pari me mendjen. Aty lind ideja.
kjo ide pastaj materializohet në qoftë se ke vetë dhundi për të shkruar me një skenar letrar, në qoftë se kjo dhundi të mungon me një bashkëpunëtor të mirë, dhe zotësia një regjizori është gjithmonë që të gjej bashkëpunëtor nga më të mirët, sepse kështu arrihet suksesi. Konkretizimi këtij skenari pastaj me grupin, me pjesën tjetër të filmit, konkretizohet në atë që ne e quajmë, që sot për fat ton të keq është harruar, skenar teknikorizorial, ku filmi shikohet pak a shumë, mendja e shikon filmin në letër, e hedh në letër dhe e shikon se si do të jetë filmi që ti do të realizosh në atë që ti dhe pak më përpara në sheshin e xhirimit. Sheshi i xhirimit të sugjeron dhe të krijon mundësira pasaj të pamata për të realizuar ato ide që ti i ke menduar kohë më parë në mendje dhe i ke materializuar në letër dhe konkretizohen në këtë shesh xhirimi siç thash. Por shumë gjëra lëvizin, shumë gjëra ndryshojnë, shumë gjëra të imponon momenti. Pra është një krimtari gjithmonë në mënyrë të pandërprerë realizimin e një filmi. Është gjithmonë një proces krijimi i vazhdueshëm. Dhe ky proces krijimi i vazhdueshëm, pas sheshit të xhirimit, ulesh në sallën e montazhit, tavolinën e montazhit, ku ti ripërsëri rikrijon momente të reja, sepse montazhit krijon hapësira të pamata, si thuash, mundësie për të krijuar, për të ndërtuar episodin, për ta paraqitur sa më mirë para spektatorit. Dhe në bas montajit vjena e që ne i themi post-produksion pastaj, ku përsëri ri vlerëson dhe ri dimensionon veprën tënde, disa e bëhet e plot. Është një proces i vazhdueshëm krijimi që të mban në ngacmim të përhershëm, në çdo moment i ngacmuar për të thënë diçka ndryshe dhe pastaj, si thua, vjen ajo që ne themi fruti i kësaj pune e këtij ngacmimi të parashëm që quhet filmi përfundimtar. Premiera, domon ku ti konkretizon si thua veprën tënde dhe ku kënaqësitë që ti merr pastaj nga kjo vepër janë të pa llogaritura. Premiera është një festë më vete që ka emocionet e veta, kur ti dëgjon si thua dorëtrokitjen në sallë, kur ti dëgjon përshpërima gëzimin në sallë, kur ti në mes të asaj qetësie absolute dëgjohet vetëm zëri i filmit tënd, krijon emocione nga më të ndryshmet. Do të kujtoja bie fjala premierën qoftë të filmit Margarita, po qoftë edhe të filmit Andra Çamëris. Rrallë ka ndodhur për ilse vërtetës, më duhet ta them këtë, që të duhet rokitur një film siç është duhet rokitur 2-3 herë në filmin për Çamërin. Natyrisht brenda ishte edhe komuniteti Çam, përveç komunitetit krijuso, artistiko, kritiko, letrar, kishte edhe një pjesë të konsiderueshme të komunitetit Çam. Por fakti që u duart rokit dhe u duart rokit gjatë në sallë tregon domon që filmi u mirëprit. Dhe vlerat dhe artikujt dhe propaganda që u bën shtypën më pas dhe vlerësimet me çmime nëpër festivale dhe nëpër konkurse të ndryshme treguan se ai film i kishte merituar ato duart rokit që u dhanë atë. Thank you.
karakteristikat e kinasit kujtim Gjonaj, përshkruar nga njeriu kujtim Gjonaj. Çdo njeriu do ta di që kujtim Gjonaj nuk lindi kinasit. Biles, unë jam kundër atyre mendimeve që thonë zakonisht doma që në vogëli më lindit dëshira për të bërë kinast, jo mu nuk ka lindur, që, kam parë filma që i vogël naturisht si gjithë fëmijët asaj kohe, me shumë dashuri dhe me shumë dëshiri kam parë ato filma, në moshat më të hershme të dhe, por së më kishe shkuar nda një ndërmënd se mund të bëhem kinast. Dashuria për artin është instinktive, normale, varet dikush ka mundësinë ta kultivoj, mua mra kjo mundësi, dikush s'ka mundësinë ta kultivoj dhe mbetet në ato të vetat, por njeriu brenda vetes, qoftë ky i shkolluar apo i pashkolluar, qoftë me tradita kulturore në familje, qoftë pa tradita kulturore në familje, ka brenda vete instinktin e të bukurës, instinktin e artit. Në këtë kuptim dua të them që kujtim Gjonaj nuk i ka munguar instinkti i artit. Kam patur fatin e mirë të kem çar libra të trashëguara nga biblioteka e Tiranës, të cilat i kisha lexuar që kalama që i vogël dhe më kultivuan ndjenjën e dëshirën për të lexuar. Po nuk lexove sa do shpirt artistik të kesh, mbetesh pa shpirt artistik pastaj. Në këtë kuptim një tipari imi do thoja e lidh me atë që thatë juve është dashuria për letërsinë, për të lexuar, dashuri që kam patur që herët. Mbi të gjitha do të theksoja që un jam natyrë pak sa këm ngullëse, dua me shdo kusht të arri atë që duhet të arri, them që është një tipar që duhet të aketë se cili për njerëzve që do të arri diçka në jetë. Mundohem të jem 100% i ndershëm dhe i drejt me të tjerët, tip pak sa rebel, kërë ngritës, këshu, por mbi të gjitha, njëri do të jetë punëtor. Me 1% dhunti dhe me 99% dëshirë për punë, njëri u arrin gjithçka. Ky është kujtim Gjonaj, besoj. Jo vetëm një bashkëshort, por një print dhe një gjysh shëmbullor. Me kujtimin kam kaluar një jetë shumë të mirë. Kujtimi më ka bërë pjesë të jetës së tij artistike dhe unë gjithmonë e kam mbështetur. Puna e tij ka qenë gjithmonë më tepër në ikje, me duke xhiruar edhe më tepër me xhirime se sa sidomos se këtë kam ndier kur kam qenë në Nusë e Re, kur me ikte kujtimi isha pak si më dukte vetja si vetmuar. Pastaj me kalimin e kohës u mësova, me kujtimin gjithmonë janë djerë mirë, duhet të ketë një sekret kujtimi, se gjithmonë e kam dashur dhe dua vazhdimisht, gjithmonë e adhuroj kujtimin. Sa e do kujtim Gjonaj, kujtim Gjonaj. Këtë zotrin që ka pozuar për ballë, që është në kopertinën e albumit, që shikon çdo ditë në mëngjes në pasqyr, ndoshta edhe në dark, që e ndesh në fragmentet e filmave, në fragmentet e punëve të realizuara, e ndesh tek vlerësimet e miqve, ndoshta tek dialogjet aprovuese ose mos aprovuese të miqve. Zakonisht tregohemi modest, por në fakt thelbi është të duash vete. Përse ta kom pyetjes tuaj, unë mund t'ju them me përgjegjësi të madhe qytetare dhe artistike, se unë nuk jam narcist, nuk bëj pjesë në kategorinë e njerëzve që në mëngjes ngrihen dhe shikojnë veten para pasqyrës dhe thonë, oh, sa i zoti jam unë, sa i mençur jam unë, sa i ditur jam unë, sa i bukur jam unë. Nuk bëj pjesë në këtë kategori, unë mundohem të jem gjithmonë realist,
të vlerësoj me realizëm, jo vetëm jetën time dhe veprën time, por të vlerësoj me paqë realizëm edhe jetën dhe veprën e kolegëve dhe partnerëve të mi në punë. Pra në këtë kuptim them që jam ndofta realist më shumë se ç'duhet të jem. Për gjithçka që kam arritur, për gjitha vlerësimet që kam marrë, nuk është thjesht zotësia dhe merita e kujtimgjonajt, është zotësia dhe përkushtimi ndaj punës time dhe artit tim, i familjes time, i njerëzve të mi që më kryuan çdo mundësi, domethënë që unë të jem i lirë të bëj atë që duhet të bëj, i kolegëve të mi, cilët po t'i përmend janë shumë, me cilët unë kam filma nga më të vlerësuarit dhe nga më të pëlqyerit. Pra, në këtë kuptim, jashtë modesti, thash, nuk ndofta modestia tepër për mua është mendje mallësie pastaj, por unë po përpiqem mos të jem modest, por përpiqem të jem realist dhe i sakt. E do apo nuk e do veten, xhala? Njeriu ka një cak, thash. Dhe kur shikon se ky cak është arritur, njeriu ndjen kënaqësi dhe thot, kujtë jem arritë gjithë shteshe. Oj, thot vetes, bravo, oj, thot vetes, rëndësi ka, do më se lezë, pasaj mund të mos jetë asnjë nga ne. Por, ka rëndësi që kemi lënë mbrapa. Nëse unë kam lënë një emër të mirë dhe një vepër të mirë mbrapa, them se duhet ta dua kujtim gjonë. What?